Jo, vetëm me pamjet e operatorit tjela, por me 3-4 pamje që vinë drejt për së driti nga ambienti ku është bërë pikërish për plasja e protestuesve. Shohim në fakt, Klod, nëse më lejon, ka disa detaje në pamje. Shohim edhe forcat të policisë në fakt që po filmojnë në këto momente. Po, ato doja të sqaroja që janë të vendosur ambin bunkart edhe po përpiqen, po filmojnë të gjithë protestuesit me sa duket për të parë nëse ndonjëri prej tyre do të kryej veprime të dhunshme në drejtim të forcave të policisë. Nuk dihet se sa do zgjasë kjo situatë, sigurisht është situatë e tensionuar. Shikojmë eksponent dhe mbështetës të Partisë Demokratike, të cilët insistojnë të depërtojnë në drejtim të Ministrisë së Brendshme.